Adile Jashari mbesa e komandantit legendar Adem Jashari ka përfunduar me sukses shkollën e mesme të lartë. E në ditën e mbrëmjes së maturës, ajo ka bërë disa fotografi në kompleksin memorial në Prekaz, ku shihet edhe pranvarrit të gjyshit të saj. Adilja ka trashëguar emrin e gjyshes, e cila bashkë me bashkëshortin Ademin dhe dydjemt, Fitimin dhe Kushtrimin, ra në altarin e lirisme 5 mars të vitit 1998. Po ashtu të vrarë mbetën edhe 54 antarë të tjerë të familjes. Nga familja e komandantit Adem Jashari kanë mbijetuar Lulzim Jashari, Shqipi Jashari dhe Marigon Jashari.